Me debatet e ashpra e tensione, deri në kërcënime për qërim hesapesh, janë përshkuar për dy ditësh seancat e Kuvendit të Serbisë, ku debatua lidhur me Kosovën. Deputeti shqiptar nga Lugina Preshevës, Shaip Kamberi, ka thënë se në këtë seancë ishte përsëritur retorika viteve 90. Rrëmujë, mungesë elementare sensit për realitetin në Kosovë. Kështu do t'i kisha cilësuar seancat në parlamentin e Serbisë. Retorika viteve 90 ka dalë sërish në skenë, ka shkruar Kamberi në Facebook. Në parlamentin serb, Aleksandër Vuçiç paralajmëroi se vendi i tij do të përballet me pasojat e rënda nëse refuzon një plan perëndimor për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Ai, duke kritikuar partitë opozitare, tha se do t'i kundërvihet çdo përpjekje për antarësimin në Kosovës në Kombet e Bashkuara. Por edhe e la të kuptohet se do ta pranojë propozimin evropian, një çështje që vlerësuan nga Shtetet e Bashkuara.